Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma nga studio e TV Klan, flas në këtë intervistë me shkrimtarin i njohur Ismail Kadare, i cili është kthyer javën e fundit në Tiranë për të promovuar dy librat e tij më të fundit, Ditarin e ditëve të luftës në Kosovë, të titulluar Rak i Mortë UPAM, një botim i cili prej më shumë se një muaj gjysë, dy muaj, ndodhet në treg dhe një pjesë e madhe juaja tashmë e kanë marrë, dhe librin e dytë, Ko Barbare, i cili është një bashkëbisedim me një nga shkrimtarët dhe me një skenarist dhe gazetar të njohur spanjollo-francez, në mos gaboj. Pra, sot, zoti Ismail Kadare, shiftuar në studion tonë, biseda jonë, natyrisht, do t'jetë një bisedë më e thjeshtë, do të diskutojmë mbi zhvillimet më të fundit, pra ato që në Kosovë, gjëra që janë të prekur dhe në ditarin e ti mbi Kosovën, mbi disa nga zhvillimet në Shqipëri, natyrisht, një intervist në angazhimet e ti si shkrimtar, me qënë si intervistet e tjera kanë qenë kryesisht edhe të nivelit politik. Atere, ju uroj mirë sa ardhje në studio sot në... Ajo, faleminderit. Si që thash, dje në Admitet dhe Qendrës në Komtarit Kulturës, Ismail Kadare ka promovuar dy libra dhe ti në pranje dhe ti një sër autoritetet të larda shtetërore, gje që besa duket nuk ku përqyë shumë nga ju, zoti Kadare, ju shprejt se promovimi libra dhe po bëjnë një atmosferë shumë zyrtare. Të shumë e qënë se këtu në Shqipëri ishtë dhe gjëbë dramatike, edhe atë njësë vrejtje që bëramone, në duke se jo dhanë që këmë shumë dramatitet se ishtë duhet, atë ishte vërtet një atmosferë pak zyrtare, unë jam mësuar kur të kojë lezunë se të ishte një atmosferë shumë misore dhe shumë e drejt për drejt me ata i kjojnë fanatik të librit. Në fajë, sepse më dukë se kur njerës kë e duen librin, kë bërtasin për librin si tifos dhe sportit, se të dhe mundu këse nuk kishte shumë, ose kishte, po ishin pak të drojtur, ja, kjo ishe shumë e thjesht për e vjenë. Ja mësuar ndryshe të kemë të prandaje për akte vrejtje, pa në një, përmaz dramatike. Me gjitha dhe ju thoni që isha mësuar që të kemë kryesisht ledzusit, për Presidenti Republikës u shprej basaj që në fakt ne jemi këtu si ledzus të këdares. Që të jemë, që të sqaroj mendimi gjë në fund, për mua është një kënajsi që ishin që njerëz dhe politikës, duke filluar nga presidentit dhe tjertë që ishin atje shefa partish, ose kisha ambasador, është një kënajsi që vinë si ledzus. Natyrisht është kjo do të ishte vërtet një, do të ishte një hipokrizit, sa është shkrimtari që mua s'më bëhet kjevi të hikje si shumë popullor, se të vashë unë duha vetëm kë, jo, kurse si, por, më duke se kishën patur të vështirë studentët të hynin, njerëzit, se të vashë, që nuk kanë në një, e patë mështirë të hynin në atë ambjent nga shkaku i pikrish i prani zyrtare, jo për gjithë tjetër, në të vishë. Mua është e knajsi që ata ishë në aty, dhe është knajsi që njërës e politikës e do në artën e letërsinë, të tonë ti. E gjitha dhe sepse dhe thoni që gjërat në Shqipërisë kënë ishë dramatizohen, po a mund të konceptohi kjo, ose kjo ironi e thjesht që ju bëtë dhe si pjesë e një mërije të vazhdushme që ju keni pasur në ndaj, ose si shenjë një mërije që ju keni shprehur vazhdimisht ndaj klasës politike shqiptare? Unë nuk kam në një mërije, unë kam ndoshtë një munges qmimi, dhe më thonë, ose kam bërë ato vrejtje që mendojnë që i bëjnë përgjithsisht gjithë shqiptarët. Dhe për me që se unë jam, më ka qëlluar të jam person publik, këto vrejtje i kam formuluar. Unë mendoj se vrejtje tila, shumë më të forta, se shkam bërë unë i bëjnë njerëzit kudo, në për familje, në kafene, në restorante. Dhe vazhdoni të keni këtë, nëse dhe që e munges respektin dhe i se klasi politike, zote ka dherea, po në një të tim tjetër në këj ma zhjua ishë përmirësuar? Të të më drejtë, unë përpikim të mos e mendoj gjithmonë në këtë gjë. Edhe si e njeriu që mendojnë që pasit të zgjohet një dit, dy dit, tre dit më pas, të të qka është përmirësuar. Dhe më përqen të mendoj që mund të ketë një përmirësim, ose ka një përmirësim. Dere se natyrisht kur shoj që disa herë ka, shumis një herës nuk ka. Kjo më mërzit, sigurisht, të gjithë. Por nuk kam në një obsesioni, dhe fikse, si të është që të kem një zëmrim, një mlef në klasën politike. Nuk e kam se jam, se në njëherë qëllon që intelektual, dhe se shkrimtar të kryusit, e bëjnë dhe për mund të disa herë qëllon që janë gjithmonë kunder politikanëve, kunder institucioneve shtetërore. Nuk e kam atë pasion për njërës të shumë të thjeshtë, sepse mendoj që Shqipëria, popullë shqiptar, ende është në atë fasi ka nevoj për disa regula. Më mirë të ketë disa regula qëfë dhe pak të te për ta, se sa të ketë një që regullësi demokratike, si të bëjshë në thojza, atë që mund të juetë abuzim me lirinë. Sepse jemi në atë fasë të tilë, kina duhet kjo gjithë, dhe përëndaj unë
përpiqem ta frenoj veten që të mos jepem pas këtij zemrimi që mund të jetë disa rilikshëm, atë gjithë zemrohen në Shqipëri me. Megjithatë një gazetar francez që është dërguar në Francë për të ndjekur aktivitetin tuaj sa javë në Tiranë shpreh që ambienti rreth rrotullit dukej shumë më demokratik se në Francë, në sensin që një president, shumë ambasador, shefa partish rrinin përpara një shkrimtari ose ishin në pritje të tij në atë sallë. Po, më sa dhe më këtë gjë, dhe mund pëlqen kur disa herë gazetarët e huaj vënë re gjëra që vërtet mund të tingëllojnë pak, janë naive dhe ndoshta anarkike, si thua, por në fund fundit dëshmojnë që në këtë popull nuk është vërtet se njerëzit këtu janë të shtypur nga një e kaluar diktatoriale dhe kanë humbur sensin e kanë humbur ndjenjën e dinjitetit. Nuk është vërtet. Ai pa këtu dhe më tha dhe mua që vërtet vura re që njerëzit nuk impresionohen. Impresionohen kaq shumë se kishte zyrtar të lartë, ishte një marrëdhënie shumë normale njerëzore. Kjo është në kundërshtim me atë klishe që i paraqisin shqiptarët, sikur janë njerëz të klanit që i bindën vetëm një shefi të klanit, kanë tash për të tirojnë se thonë lexojnë atë librin tim ndonjëherë mua duket vetë ja fajtor sepse lexojnë librin tim prill i thyrë dhe edhe më komentojnë, po ju zoti Kadare vetë i keni fajsuar shqiptarët që janë shumë të egër që të vrasin për një gjë të vogël ashtu apo se lexojnë në mënyrë të sipërfaqshme si sa herë dhe e quajnë si një dëshmi të që un kam domethën kam dhënë kundër popullit shqiptar, si një popull shumë i patrajtueshëm, tepër i ashpër, tepër i egër, tepër i panjerëzishëm. Dhe pastaj papritur shikojnë që ndodh shpesh e kundërta. Po këta njerëz thonë që për çudi takuam njerëz shumë dinjitoz, shumë të përmbajtur, si këtu, si në Kosovë, për shkak të gjithëve që ka bërë përshtypje, dinjiteti tepër i madh i kosovarëve kur ata u shpërngulën kur lan Kosovën. Më ishte një gjë vërtet madhështore nga ana njerëzore të kujtonte domethënë ato dramat e mëdha të njerëzimit, sepse ishte një provë që nuk mund të bëj, se thosh, dredhi, nuk mund të retushoj, nuk mund të bëj hile, ishin aty të gjithë përpara kamerave kur kalonin, ëh, dhe ata kanë parë ndërkajt në shumë zona të botës ku ka turistit të madhe, ku ka tension, se si njerëzit ulurin disa herë kur kanë një vrasje, kalojnë në histeri, nuk kontrollojnë dot veten, ata e kanë parë dhe ishte dukur sikur edhe shqiptarët nga që i vënë shpesh me kanë qefti afrojnë ose i vënë për arsye e për fajin tonë disa herë me botën e tretë, na përfitojnë se kur jemi të tillë, domethënë që marrin na ikën mendje kokës për një gjë të vogël edhe jemi gati të vëmë ku janë për gjithçka. Rakë Morta u pam pra ditari i ditëve të luftës në Kosovë, ditari juaj i ditëve të luftës në Kosovë botua paralel në Francë dhe në Shqipëri. Shitja e tij ishte mjaft e madhe, sidomos në Kosovë kanë parë skena të jashtëzakonshme të shitjes tij. Kujtoj një kohë e cila nuk ekziston në fatkeqësi në Shqipëri. Pyetja ime është pak më diçka më ndryshme. Normalisht nuk bani shënime të rregullta për evenimentet e ditës apo këto shënime lindën vetëm gjatë luftës Kosovë. Pra mbani një ditar të rregullt apo ishte thjesht? Unë nuk mbaj kur ditar. Kam mbajtur një herë një ditar kur kam një student në Moskë, një ditar të pavlerë nga ana, do të them, e përgjithshme njerëzore, një ditar prej, domethënë, do të thosha bile dhe pak banitos, kështu siç mbajnë ndonjëherë çunat e rinj për punë femrë. Po vajzash kryesisht, asgjë tjetër shumë nuk kishte ndonjëherë, ose tek tuk mund të ketë ndonjë mendim rastësisht. Dhe kur në jetën time nuk kam bajtur ditar. Kur filluan unë ndjeva, kam qenë një, siç e shkroi atje në New York, ti më lindi ideja që duhet mbajtë shënime, sepse fillova të marr një informacion kaq interesant dhe të përditshëm saqë ndjeva rrezikun që do të harrojnë gjëra, do të humbin atë ngjyrimin e ditës dramatik. Dhe prandaj në vendosa duke u kthyer do të mbaj thashëm disa çime e ndjeva me intuit që këto duheshin për një o ti botoj ose ti e mendon të për të botoj në një revistë të drejtën. Më mendova se 20-30 faqe kështu shënime do të më duhen kaq e mendova dhe fillova ti marr, i kam shkruar me ju më të dëndër un kam vështirë ta shpjegoj këtu. Është çështje që mund të merren vesh me profesionistët për këtë, se si mund të shkruhet disa herë një mënyrë të shkruar e dëndër ku shmangen foljet ose ndaj foljet ose edhe pastaj ajo frazë pistolar do një fryrje të lehtë kur e bën gati për shtyp. Disa i kam shkruar ato që janë më të shkurtra, janë ato që janë në formë analize, janë shkruar më dëndër dhe pastaj i kam shtjelluar disi jam i detyruar sepse nuk kuptoheshin kur i bëra gati për botim. Po ditari juaj ngjalli mjaft reagim në Shqipëri, por ajo që është më interesante te një pjesë e lexuesve, natyrisht nuk e dinë, është reagimi që ka pasur në Francë. A pati reagime sepse në ditarin tuaj ju përmendni
pothuajse gjithë klasën po një pjesë madhe të inteligjencës franceze, të intelektualëve, të njerëzve publik në sensin pozitiv dhe negativ. Në bazë të angazhimit tjera kanë pasur ndaj kësaj lufte. A pati reagime në Francë? Jo, për çudi, asnjë franceze në sot nuk ka bërë asnjë reagim. Kanë bërë reagim vetëm dy jo franceze, si thua, një shkrimtar grek dhe një gazetar çek. Greku bëri një letër që ishte fare qesharake, duke thënë se unë në këtë ditar, sikur se një gjithë veprimtime, propagandoj Shqipërinë e Madhe. Po të them, jo keni lezuar, s'ka gjithë tila, kështë një budallë dhe këtë bakan. Edhe e thashtë e djenë takim, për të hequr këtë dhe i dimit punë të Shqipërisë, ka përdojnë dhe fjallën besë. Edhe thotë, të smesh gada realë, bënë thirje këtu për besë, dhe më thënë për hakmarje. Me një fjallë si pas ti, unë them që të ushtrojmë besë ndaj sërbëve, me një fjallë të marim hak të i vrasim. Shkrimtari, e këj gazetari qek, i prekur nga që unë nga mësulmuar një shokën e ti qek, atë raportusin OKB-s, që ka qenë vërtet ka bërë një, për mua një punë kriminale në Kosovë me raportin që dha, me shkrimet i bëri kundër shkrimtarve, në emër të OKB-s, e që e kriminale sepse nuk të proj as pak, kur të sem se këj informacion është gjersish nga në Kosovë e gjeta, që ka shërbyrë si dritë e gjelbërt për të sulmuar ato që quheshin familje të mëdha shqiptare. Familje të mëdha me kuptimin jo familje me termin me shumë anëtar. Dhe kështu pas shkrimeve të tij u masakruan Muçollët në Kosovë 53 veta dhe unë këtu e kam kapur dhe e kam akuzuar si një veprim kriminal dhe ky thotë që Ismail Gadareja thotë vazhdon prapë të bëj thirrje për hakmarrje kundër sërbëve, bile si argument jep, ai përmend tragjedinë Hamlet të Shakespeare-it. E përmend me qëllim që të kujtojë shqiptarëve që merrni hak. Po, sepse kjo është një tragjedi për hakmarrje. Edhe e quajnë që dhe kosovarët e vonë në skenë tragjedinë Hamlet për të bërë thirrje për si një simbol ose një si mesazh për të marr hak kundër sërbëve. Shikoni gjithë ku mund të shkojë degradimi i mendimit njerëzor. Në librin që ju keni botuar bën pjesë janë përfshirë edhe disa letra, pjesën e të rëmbimit tuaj. Një prej tyre është dhe letra që ju dërgoni delegacionit shqiptar në Rambuje gjatë ditëve të punimeve të konferencës. Pse e keni shkruar këtë letër, ku ju bën atyre thirrje që të firmosin pa u vonuar këtë marrëveshje? Shumë e qartë, shumë e thjeshtë. Unë kuptova, sepse keni marrë një angazhim publik të cilin një pjesë e madhe e klasës politike shqiptare nuk guxoi ta merrte ose ishte e paqartë për. Unë kur e shkrova atë letër e dija që merr një angazhim publik dhe një përgjegjësi shumë të madhe morale. Por duke qenë i bindur se do të ishte katastrofike një qëndrim tjetër i delegacionit shqiptar, duke pasur dhe informacion që ajo punë ata të mbyllur siç ishin atje ndoshta kishin humbur dhe qartësinë e gjykimit, sepse nuk ishte shumë e vështirë kaq ditë të tëra në atë tension të vazhdueshëm, në ato ndërhyrje të pafundme të diasporës shqiptare, të shqiptare me telefona celular ditë e natë, në atë mos edhe me distyre nuk kanë pasur dhe atë unitetin e nevojshëm. E thash që domethënë nuk i bëra fajtor për atë turbullim të mundshme që mund të kishin, por thashë ndoshta unë që jam jashtë mund të ndihmoj me diçka, ishte edhe e kam shkruar pa asnjë hezitim, pa u menduar as pak sepse mund të më akuzojnë në vonë që si shkove propozove diçka që si thua linte përkohësisht më njëan formulën e pavarësisë, duke e menduar që duke e shtyrë për më vonë si thua, ose duke e menduar këtë hap si një rrugë drejt pavarësisë, po jo në arritjen e plotë saj, sepse është shumë lehtë të shesësh mendet, të thuash gjëra si thua të skajt më të fundit që o pavarësi o vdekje, kjo është shumë lehtë ta thuash, po është një zezon e tërë, është e tmerrshme ta ti propozosh një populli që është një përgjegjësi që shumë e vështirë të merret në radhë. Mirë, po zakonisht me mendjelësi ballkanësit e marrin këtë. Ju e dini formulën e vjetër o liri o vdekje. Kjo është një formulë që ka hyrë në punë dikur dhe kjo formulë nuk duhet të zbërthyer në mënyrë fjalë për fjalë, vërtet asnjë popull nuk do të vdesë kurrë. Çdo popull bën një luftë. Çdo popull e do lirinë për të jetuar, nuk e do për të bërë një monument më prapa, një zgjidhje kush do ta bëj pastaj. A kishit gjatë ditëve të konferencës së Rambujes në pas të Parisit, a kishit kontakte me delegacionin shqiptar? Jo. Kontakte direkte? Jo, kam marrë një herë në telefon Recep Qosja vetëm. Nuk kam pas. Vetëm se merja vesë është çfarë ndodhte nga jashtë. Po me klasën drejtuese politike shqiptare. Jo, kam bërë një herë vetëm një telefon kam shkruar aty me kryeministrin, telefon të shkurtër,
në prakt kësaj duke i thënë që çfarë a bëni diçka ajo për të sqaruar, për të shtyrë delegacionin për të marrë një vendim apo jo, ka qenë. Ju prekni, sepse siç e thashë pak më parë, flisni kryesisht për intelektualët francezë, por prekni edhe një pjesë të intelektualëve europianë ose atyre që kanë një nëse do të quhet një statut më ndërkombëtare, emra të njohur të kulturës edhe të artit botror. Në fakt pyetja ime është pak më diçka më e gjerë. Cili ka qenë angazhimi i kësaj klase intelektuale europiane ose botërore për luftën në Kosovë? Ju keni qenë më në kontakt me to? Përgjithsisht, ai që quhet mendimi, në thosë, i ndritur i një kontinenti ose një kohe ose një epoke, përgjithsisht ka marrë anën në mbrojtje të popullit shqiptar në Kosovë. Përgjithsisht. Ka pasur gjithashtu përjashtime në versëm në rritë të ditarit tim, janë disa pjesë që kanë qenë kanë rënë nga kompjuter, janë haruar herën tjetër. Aty do të keni një nga këto, është Peter Handke, për shumë. Ose një shkrimtar austriak, shumë i njohur, unë e njoh, kam, një fja kam, e njoh shumë mirë, kam se të ashtë mirë, i pa e shpjegushim këndërim ti, kam pasë edhe të tjerë, për arsye nga më të ndryshmet. Arsye, sepse zakonisht unë bëra një zbulim të madh, që shpesh marja në mbrojtje ose nda një qështje, ose një popullje, kundra, ose pro, kryohet me arsye dhe shpesh kryohet pa arsye, në mënyrë krisisht irracionale, të ma instiktive, si janë, më ka kujtuar, zëmërimet e lagjes Skenere, që për i natë nuk e shtë do të filani, së më përqen koketi dhe zduhet e shumë, se ka që. Kjo nuk je pas i shpegime, se shtë do të nuk e di pëse është. E kjo më ishtë dukur se ka qenë karakteristike e provincializmit e mendimit primitiv. Jo, konstatova që edhe në Evropë, në bëhën, një piesë njerëzve, marrin qëndrim në mënyrë të tilë të parat, të verbër. Për një, nga, më të ndryshme të mëndërë, është një menu arsyesh nga qesharake, disa herë pëse i dytironë. Të rraudjen ata që marrin, në bëhën, një qëndrim të shtyrë nga një bazë logike. Kështu kjo nuk përjeshtën asë intelektuale. Me gjithë atë ajka inteligencës europiane, mori qëndrim pro popullu shqiptarë. Ka pas gjithë ashtu mjaftë të tjerë, për arsye të kësash irracionale, për arsye interesi meskin, për arsye të, sigurisht e ideologike, komunistë të tërbuar disa herë, e djathë ta e skajshme ekstreme franceze, u shpalë, dhe i bëri shumë mirë Kosovës, sepse Le Peni që kryeson frontin kombëtar francez, që është një parti shumë e kritikuar në Francë, a i hapë të asmonian me Miloševiqit. Bile jo të sërve, për Miloševiqit vetë. Edhe kjo i bëri, mendojnë, i bëri mirë, sepse tu kështë një rezikë shumë të madhë, që e majta franceze, ajo e majta e gjere, moderuar franceze, që të rejtonë sot Francë, që të rejtonë të merte anën e Serbisë për arsye të një nostalgje jugoslaviste. Ju kuptonë, se ne jemi këtu në Shqipëri dhe nuk e kuptojmë në njërë, si përfiturë Shqipëria, për shumë, në vëndet e ishtë perandoris komuniste. Ne për shtëti përfiturojme si një vënd i egrë reakcionar, agente Amerikës, po kurse këtë që në shkollat kompjuter ka qelluar të pyes rus, ose ruse kur kanë qenë në shkollë, kam thënë si ka qenë Shqipëria për ju, që në vitet 70 kanë qenë në shkollë të mesme ose në shkollë të vjeçare. Por ne Shqipëria ishte si Izraeli, domethënë një vend i egër që i shërbente Amerikës për të sulmuar Bashkimin Sovjetik. Po një vend reaksionar kokfort, kreti i djath, që si shefare i djath, ju dini Shqipëria ishte kreti një vend ultra i majtë, pra Shqipëria në disa përfitërime vulgare, popullore, është një vend i keq kokfort reaksionar. Jo ashtu siç e mendojmë ne, një vend se thuaç komun ultra komunist. Jo. Në një pjesë të botës është ashtu, një pjesë është ndryshe, është e kundërta. Si thuaç. Edhe prandaj në shumë njerëz kështu e majta franceze kishte rrezik të një pjesë të vuante nga ky përfitim. Mirë, po fakti që ajo që quhet pjesa më reaksionare e Francës, mori anën e Miloševiqit, e ndihmoi të majtën franceze të vinë vete, të pozicionohet dhe të pozicionohet në mënyrë përgjithsisht të shkëlqyer, me thënë drejtën. Zoti Katari, në ditarin tuaj ju keni tone mjaft ashpra, madje të egra ndaj Rugovës dhe Demaçit. A jeni penduar për këtë qëndrime? Njëherë duhet të sqaroj, ky është një ditar. Edhe çdo gjë aty është përjetim personal në moment. Është zëmërim ose ndjenjë e ditës, ëh? Dhe duhet marr në atë kontekst.
Kjo thonë do të ndryshoja, ato do të shfytyroja, dhe energjisë kisha, dhe kohë dhe s'kisha arsye pëse të shfytyroja. Pra ndaj, e gjitha duhet të bëhen në mënyrë relative. E kam, sidomos, për shembull, ja, për dëmashin, me thonë drejtë, kam qenë, me sa duket mi ashtë për se shduhet, në zgjedhjen e fjalëve, i pakujdesëm, sepse më, i kam shkruar, si s'më ka ardhur në kokë në atë kohë, mbetin në thelbin e tij, ai ka mbajtur një qëndrim shumë të keq, shumë negativ. Kjo është e padiskutueshme, por megjithatë ai sigurisht nuk meriton kurseci një zemërim të tillë ose një formulim të tillë zemërimi, padyshim është një njerëz që ka e mendoj i duhet ende Kosovës. Dhe do të duhet, e ndjej me intuit që atë që ka po zhvillohet në Kosovë, njerëz si ai, pavarësisht nga ai qëndrim themelor i gabuar në një çast caktuar, përsëri do t'i duhen Kosovës. Po rrugova zoti këtë. Por gomën, do më thonë, nuk e di, kam edhe për të fyrje, se për... Qëndrimi jo është mjaft i ashpër, ndaj. I ashpër, është po. Nuk e di, unë thash një parim këtu. Kjo parim për të qitë në gjithë shka, që aftë në... Kështu që ndoshtë edhe për... Ndoshtë, do të shikojmë, do më thonë, unë kam këtë mendim që çdo njeri ka kohë të ndrejë gabimet në një... Në qëse ka energji vullnet, në qëse ka një bazë morale për të ndrejë. Unë mendoj edhe Rugova me ato që gjendja që kemi përpara në Kosovë mund të lozi një rol pozitiv. Nëse nuk do ta lozi, atëherë këto ky zemërim kundër tij, këto gabime të dëshmuara kundër tij, të formuluara kundër tij, do të marrin një peshë të dyfishtë, mendoj unë. Por edhe unë, edhe ai, si thua, unë jam për çdo njeri që ka një mundësi të bëjë diçka të mirë për popullin shqiptar, qoftë në Shqipëri, në Kosovë, në diasporë, qoftë ai me sinqeritet e bën këtë të mirë, domethënë, ai ka kohë gjithmonë të shlyej atë që ka qenë një falë ose një gabim ose që është marrë për tjerë vetë një gabim i rëndë. Zoti Gaderi, si e shpjegon se ai ju impresionon, fa ju bëfason fakti që me sa duket Rugova, pavarësisht se nuk është shpjeguar për pozicionin e tij gjatë ditëve të luftës së Kosovës, ka filluar të ketë mbështetje në Kosovë. Aksionet e tij politike janë rritur. Kjo është të shvarët kush e thotë të varët, ndoshta është e vërtet, ndoshta është. Unë anketimeve që bëjnë, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri, nuk e di se sa janë objektive. Dyshoj se janë. Kam frikë se është një stil ballkanik, si thua, që e merr, nuk e kam këtu për konkretisht për Rugovën, po unë kam parë anketime në Shqipëri që më kanë habitur mjaft. Edhe kështu që krijohet vetvetiu një lloj mosbesimi. Unë nuk e di sa është kjo, mund të jetë vërtet të ketë ende. Dhe kjo tregon se një pjesë e njerëzve në Kosovë shumë gjëra i kanë jo fort të qarta ose i kanë sdo qoftë janë ata që mund të japin këtë përgjigje më mirë se kushdo. Ne jemi sdo qoftë jashtë në këtë rast, edhe duhet të nderuar gjithmonë mendimin e tyre sdo që tjetë. Ka një koment, meqense po qëndrojmë te Kosova dhe meqense kemi teleshikues në Kosovë, ka një koment vazhdueshëm sipas cilëve Kosova diti ta administrojë në mënyrë të admirueshme luftën, ajo që ju e quajtë dhe digniteti e qoftë dhe ikjes, por që nuk po ditë administroj dot paqen. Dhe kjo mungesë aftësie për të administruar këtë situatë të re mund t'i kushtojë asaj në të ardhmen. Kjo është e vërtetë që i bën shumë vërejtje Kosovës, por bashkë me vërejtjet më mendoj duhet shtuar, duhet harruar gjithmonë një gjë. Nuk ka asnjë rajon në botë, ose s'paku në Europë, nëse ha, që një popullsi prej 2 milion banorësh të administrohet pa sistem gjyqësor, pa polici, pa targa makinash, pa pasaporta, është një katastrofë, po të shikoni. Dhe prandaj, në Kosovë duhet të vënë kjo merit që Kosova ka shumë rregull. Në krahasim, dhe po të gjykojmë, të avëm në balancë, me një vënd tjetër të mund të ishe pa të tila. Përfituroni ju, unë nuk e përfituroj do të Parizin, 2 ditë pa polici, mund të betë hataja. Vetëm 2 ditë. Të shi prandaj, unë kërë kam qenë në Kosovë naturisht, kam bërë thirrje vazhdimisht, njerëzit janë të përmbajtur, të mos ketë hakmarrje kundër serbëve, dhe kanë bërë me sinqeritet, jo për diplomaci ose për politikë ose për të dukur unë një njerëz intelektual liberal që jam i detyruar të kem mendime fisnike. Jo, e mendoj se kështu është. E mendoj se nuk duhet të ketë hakmarrje. E mendoj që shqiptarët duhet të jenë të përmbajtur, e mendoj që shqiptarët duhet të përmbajtur në çdo gjë, qoftë sigurisht në zemërimet me njëri tjetrin, po sidomos në këtë gjë që po i përgjon gjithë bota, në zemërimin, në hakmarrjen ndaj serbëve dhe ciganëve. Dhe e përsëris këtë gjë, domethënë që asgjë e mirë s'vjen nga kjo, të gjitha të këqijat vijnë nga kjo.
Megjithatë, ky konstatim i juaj, sidomos në pjesën e parë, mund të merret edhe si një kritikë ndaj administratës ndërkombëtare? Patyshim, po si, OKB-ja shumë shumë e meft në Kosovë. Ka qenë gjithmonë, është traditë e kësaj organizmi ndërkombëtar që shumë e meft. Dhe përsa i përket dështoja këtu që fakti që këto që ju thash unë, që thash televizion shqiptar, unë i thash 4-5 herë në Kosovë kur isha dhe kërkush nuk s'më bëri vërejtjen më të vogël, thotë për shumë. Megjithatë, zoti Kadare, duhet na kuptoni se ne jemi vrarë, jemi prerë dhe prandaj si shumë i mshuat kësaj që të mos ketë hakmarrje. Jo, njerëzit ishin dakord. Dhe unë gjithmonë kur kam një lloj diskutimi ose këmbim mendimesh me të huaj që ofshin politikan, gazetar, filozof, që fa shtetesh, i them këtë, përse nuk doni të vini re, që ka një ndryshim të madh me disë dy qytetërimeve në këtë rast. Ndërsa, për krimet që e të mërshme që bënë sërbët kundër shqiptarëve në Kosovë, po thuaj se nuk ekziston zë sërb, ose zë sërbe, që ti dënoje, ende. Këto, kjo pak përgjitje që u bë, që është përgjitje është e pak të disproporcionuar në krasë me krimet që u bë, kjo në mënyrë unanime, u miratua, u pranua nga populli shqiptarë. Dhe me thënë, çdo njëri në Kosovë, e thoshte me gjuhë të shlirë, në mënyrë të natyrshme, pa në një sforcim, që po, nuk është mirë të bëhet kjo hakmarrje. Shikoni çfarë ndryshimi, dhe me thënë, njëra pjesë e palës kundërshtare, bëri krimet të mërshme, nuk do të pranoj, a ende sot, tjetra ka një përgjigje të vogël dhe e pranon, po, që s'duhen bërë krime. Është një ndryshim i madh, jashtë zakonshëm, midis është dy koncepte etike për botën krejtësisht të ndryshme. Dhe këtë janë detyruar, ishte detyruar opinioni ndërkombëtar dhe ne ta pranoj dhe ne si shqiptar jemi të detyruar, kemi detyrim tonë ta bëjmë të qartë, ta përsërisim 1000 herë, pa u kujdesur se po bëjmë përsëritje. Zotë Kadare, në Kosovë ju keni qenë vetë atje, po aktivizohen ose po bëhen prezente qarqe fundamentaliste dhe ekstremiste shqiptare, cilat kanë dalë nga politika dhe nga mediat shqiptare që në vitet 92-93. A mendoni që këto qarqe mund të krijojnë probleme në Kosovë? Po qarqe të tilla gjithmonë krijojnë probleme kur vazhdojnë në mungesat administrative, sigurisht për ta është një fushë ndikim përmes mediave kanë parasysh. Ka mundësi, po unë shpresoj se këto do të kufizohen, nuk ka se si të kenë fushë lirë deri tashti. Nuk besoj se mund të, se ka zërë që po e merë në Kosovën, po e merë në dorëzim mafia. Nuk e besoj, kam frikë se çështja e mafjes shqiptare është tepër, po teprohet në propagandë. Kësë për atë mafje që bënë dhumë verbale, jo thjesht për mafjen? Të gjitha rreziqet janë, pa dyshim, të gjitha rreziqet janë. Është një, koha pas një traume, pas një tronditje të tilë, është gjithmonë shumë e përshtatshme për të gjitha teprimet pasionale, për të gjitha mbrapshtit mendore ose të veprimit. Si e gjetët Shqiprin krasuar me vizitën tuaj të fundit? Ju mund t'jeni një vëzhgust mjaft objektiv, njësë nga fakti që vini me i distancë kohore në njëra. Unë kam qenë, ju kuptoj, para 2 muaj gjysëm kështë që nuk ka në një distancë kohore, mendoj unë. Kjo një farë pastrimi i Tiranës, sigurisht me bërë një përshtypje të mirë. Koha që thani ju distancë, është te prevojë. Është dhe ka pasur një lajmë në media i komentuar vazhdimisht, si pas cileve ju do të vendosin i diku në pranverë, do të vendosin i përfundimisht në Tiranë, në apartamentin tuaj, këtu do të lini Parisin, është vërtet? Është vërtet, po jo ka që i saktësuar që në Tiranë, ose në vijesh, unë do vijë në pranverë, do rinjë parë kohet një gjatë. Naturisht, unë duhet të regulloj endi, këtë unë e kam deklaruar në Shqipë, dhe është vërtet që unë do të kaloj pjesën më të madhe të kohës në Shqipëri. A do të fillojnë pranvera, apo në vjesht, apo në dimrin tjetër, nuk ka rëndësi. Varet nga disa rrethana. Keni marrë një vendim për të kaluar pjesë më të madhe të kohës tuaj në Shqipëri dhe jo? Kur them pjesë më të madhe, meqense ju po ma kërkoni, duket sikur tash unë kur je kjo është fatkeqësia, kur je i njohur që ndonjëherë të kërkojnë, tash unë duhet sikur do marr vizë nga populli shqiptar, kur më duhet të udhëtoj ose do të dal ose të hyj, thonë. Kur them unë do të jem këtu shumë më tepër se përpara. Së do më duhet të ustoj, të jem, të mungoj, të jem gjithmoni pranishëm, është tjetër punë, por do të jem absolutisht shumë më tepër dhe do të quhem i instaluar në Shqipëri. Si çdo shqiptar që të tjerë nuk marrin kur, nuk për mua më shkrijon një problem se duhet çdo herë që vit gjithmonë vjen dikush më thot pse erdhe zoti Kadare këtu? Erdha normalisht, pse erdha? Pse duhet të jap një shpjegim? Pse duhet të vras mendjen dhe të shpjegoj pse erdha? A nuk e... Pse po ikni?
këto dy javë? Pse u kthyet? Pse shkuat? A nuk keni frikë se duke qenë më tepër prezent në Shqipëri do të përfshiheni në vorbullën e pasioneve politike të njerëzve të tjerë sportit? Jo, nuk kam frikë, nuk kam, sepse s'kam ndërmend prezidentin, prandaj unë ka gjën, unë kontrolloj veten time sa që ta kemi bindur për një gjë që do ta bëj. A keni kontakte? Keni pasur këto kohë kontakte me klasën politike shqiptare? Shumë njerëz ose tjetër fort? Pak fare, rastësisht, si thosh. Duket se duke nisur se bëri kthehen përsëri te krimtaria juaj, duke nisur nga botimi edhe i dy librave të fundit, duket se letërsia publicistike ose publicistika pozon tek ju më tepër vend se sa krimtaria e mirëfillt artistike, të paktën në këto vite të fundit. Është vërtet? Nuk është vërtet. Është duket ashtu, por nuk është vërtet, sepse libri me atë biseda e kohë barbare i këtë atë ju, ato janë 10 biseda të cilat më kanë kushtuar mua vetëm gjatë 3 vjetëve, dhe më thonë janë biseda në kafene ose në shpi që së më kanë kushtuar asë gjë, dikush tjetër i ka i kanë marë registrimi, ka punuar për to, no, i kanë qenë 10 mua vete kafene, që të thuash, ose kështu, po kanë qenë me i përgjegjësi më të madhe se një bisedë e zakonshme, ja ka që asnjë. Megjithatë nuk është botuar ose ditë kohët e fundit nuk ka ende një vepër artistike tuaj në botuar. Ka. Nuk e kam menduar këtë gjë, po besoj se do ketë. Në Paris, a vazhdoni të shkroni me të njëjtin ritëm që shkruani në Tiranë? Jo, sigurisht, çdo shkrimtar, kur sa më shumë kalon koha, bëhet më kërkus. Ai, kur je i ri, shkruan çdo gjë që të vjen në kokë. Kur je në moshë të mesme, bën një zgjedhje. Më vonë, zgjedhja bëhet shumë e rrept, domethënë, e mendon shumë mirë atë që për të, domethënë, kam një dëshirë që mos kurse sikur mos e zgjeroj më veprën time pa arsye të thella. Domethënë, kam një frenim gjithmonë që ndoshta këtë gjë unë kam shprehur njëherë s'ka nevojë, mund të jetë një subjekt i bukur, po s'ka nevojë sepse ti në një farë mënyrë këtë gjë e kam thënë te kjo vepër, kështu që un kam një kontroll dhe një frenim shumë të madh vetes, gjë që më bën të shkruaj më pak. Po, kështu ndodh, më duket se ndodh të gjithëve. Pa kom parë kur rilexoja një nga librat tuaj të botuar më njëherë mbas ikjes nga një dhjetor në tjetrin, ju shprehni se dy herë që keni dashur të arratiseni, keni menduar se çfarë veprash do të ngelen pa u botuar. Pra herën e parë kur në Çeki në fillim të viteve 60, në Mosgaboj, 62. Në 62 ishin kërkuar të arratisësh, menduat që një pjesë e veprës që ju shkruat më pas do të mbetej pa u shkruar. Thatë që shkruanit që edhe herën e dytë në vitet 82-83 kur deshët qëndronin në Francë, prapë bëhet një analizë duke menduar më pas, duke menduar që një pjesë e veprave që do shkruajtë mbas së kohë do të mbetej pa shkruajtur. Dhe thoni që kur morë vendimin për të larguar përfundimisht, nuk e ndjeva këtë keqardhje sepse nuk e dija çfarë vepra të shkruaj, mund të shkruaj edhe ç'të mbetesh në pashkruar. Në fakt, parë me këtë kënd vështrim mbas këtyre 10 vjetëve, ajo ka mbetur në diçka pa shkruar nga fakti kësaj erratisje ose nga fakti që u larguat nga ky realitet. Po ti që herën e parë do të isha një njerëz i haruar, thjesht. Shkrimtar ose do kur të përmbysë regjimin do kujtoheshin paska ka qenë edhe një herë, po domethënë që kemi haruar që do të kujdo të gjende në njëri kaj, duke do të nuk, unë nuk besoj se të shkruaj në një gjemë e vlerë, po t'i kja në atë kohë, një gjemë e dyshë. Gjeshtë e dyshë. Po të kështë e ikur, kështë që ishte një fsat që nuk e bëra të gjë, po t'i kështë e ikur në 82, 20 vjetë më pas, unë kështë shkruaj një pjesë të veprës time. Një pjesë të se derushme, kujdesi im kryesor ishte të merrja dashkrimin e romanit Koncerti, i cili ishte shumë i madh dhe e kisha shumë vështirë këta ta maskoja. Dhe meqense isha shumë i lumtur që pallati ëndrave ishte botuar, po meqense që bën një pjesë përkthimi doja të merrja përkthimin. Po sot që kjo ishte dashkrimi i koncertit më mërziste shumë. Se, edhe arrita një pjesë e mora, një pjesë e lash, një pjesë mora shënime se si të arrim ndërtoj prapë. A do të shkruaja më vështirë, unë kam frikë se mendoj, është vështirë të ata mendoj, por unë mendoj se nuk do të shkruaja. Ose do të shkruaja gjera me niveli do të binte me njerë. Dhe arsyet që ndoshtë nuk e bërra të përveç të tjerave ishte dhe kjo intuita e brëndshme, ndjesia e brëndshme e shkrimtarit që krimtaria do të ndoshtë do të merte fund. Dhe kur ikët realisht, a mendoni që... Jo, isha shumë i... Unë ika me absolutisht në një besim të patundur që për 2 vjet do të kthehem prapë në Shqipëri. Nuk e quajta asnjëherë ikje për një kohë të gjatë.
Me gjithë mungesa e kjo realiteti këtushëm, a ju ka penguar në veprën tuaj? Në prodhin të rinjë? Jo, s'u ka penguar. Absolutisht. Në Paris, Paris është këtyre një loj, nëse dhe që e këtu vënd qëndrimi ose rezidenca, një pjesë të madhe shkrimtarëve të njohur botëror. Një pjesë janë larguar nga vëndet e tyre dhe janë këtyre më, një pjesë të qëndrojnë, pa të padu, që kanë marrëdhënie mjaft mira me, me vëndet gavim, por që qëndrojnë thjesht për hir të atmosferës artistike, apo tjetër si mund bëhet atje. Cilët janë shkrimtarët e njohur me cilët ju keni kontakte në Paris? Unë jo të gjithë shkrimtarët e njohur, po thojë se francez. Nga... Kam përësysh dhe me ata që keni më shumë mërdhënie miqësore. Shkërësit janë emra të pa njohur, të janë shumë. Ka një ofi që... Kuptoni jeta intelektuale e Parisit, zhvillohet në disa rrethe që janë... Nuk do thoshe të përdori herën të mbyllura, po ju do të gjeni shpesh në të njëta darka, pritje ose festa kulturore, një pjesë të qëndrueshme që e keni kudo. Kështu që doni s'doni do të jeni do të bëni i njohur me ta shumë mirë. Nga shkrimtarët huaj që banojnë, qëllon në njerëz në çfarë lagje banojnë në Paris dhe shpesh në lagjen, fat në lagjen ku banojnë ka shumë shkrimtarë të njohur, për shembull afër me jashtë fqinjë un kam Kundera, që do bën një jetë tepër të mbyllur, të izoluar, por un kam marrëdhënie me të, kam lidhje me të. Përshin edhe më afra akoma kam për shumë Kosta Gavrasin, që ishtë të regjizër shumë. Ishtë një burë shumë i mënqër dhe shumë, ke këna ishtë të bisedojsh me të, se të kuptonë, si do që tjetë kur një Balkan si që i mënqër dhe i talentuar, është gjithmonë më interesant për një Balkan, se sa një francesë, për bërësi një tjetër e shumë. Kam marrëdhënie miqësore me gjithë se është ndoshta shumë i vjetër, me shkrimtarin që unë e quaj shkrimtarin më i madh i Francës, që është Julien Grac, që nuk jeton në Paris, jeton 120 km larg Parisit. Ky është klasiku i gjallë, si thua, që kanë ngelur në vetësi franceze, e krahasojnë dhe me të drejtë, është një Jan Kafkas, nuk flitet shumë për të shpesh, sepse ai ka është i mbyllur ndaj propagandës kulturore, nuk pranon, prej vitesh. Është i vetmi, ishte nga të rallë që ka refuzuar shpimin në konkurs kur e mori. Edhe një të gjithë shkrimtarët e tjerë, ka që shumë shkrimtarë të shquar si mund të përfitore, nuk ka. Të tjerë të janë përsa shkrimtarë. A është dita juaj në Paris, dhe këtëri kaq intensive sa këtu në Tiranë? Këtu i shumë bërshme shumë kontakt. Dy dëndësi të kundër, të ndryshme, shvejtësisht nuk është vështirë t'i krasosh. Këte është tjetër dëndësish, këtu është tjetër. Dhe një nga pyetjet e fundit, shtëpia juaj në Gjirokastër, për shtëpia ku keni lindur dhe jeni rritur, është digur pa kompar një incident thuajse banal. A keni ndërmend ta rikonstruktoni dhe ta përdorni këtë shtëpi? Unë të gjë e mora vesh kur kam qenë në Kosovë, kam refuzuar të flas për këtë gjë, se më duk e pahishme që atje ku kishte mira shtëpitë e djegura të flisja për një djegje aksidentale të shtëpisë time, se më pyetën shumë herë gazetarët, kam refuzuar të flas, isha e parë që po hapet këtë mohabet. Më kanë thënë që ose kam marrë vesh nga bashkia e Gjirokastrës, ka shteti shqiptar, ka një diçka do të rikonstruktoj, sepse unë ja kam dhënë bashkisë qytetit Gjirokastrës edhe shtëpinë time. Ja kam dhënë të merret me të, të bëj çdo ajo, si thua. Ta administroj. Administroj, po. Po më përpara se të ndodhte kjo gjë. Më është dukur normale që ta ketë bashkia. A keni dëshirë të ktheheni në Gjirokastër? Keni shumë kohë që s'keni qenë atje? Është vërtet po, kam shumë dëshirë, po ky incident me shtëpinë më mërzit do të vetë shkoj, si thua, unë nuk kam më dyshur disa herë të shkoj. Për arsye se më kanë thënë shumë njerëz, mos pritet pak, mos shko se shumë e trishtueshme pamje. Ka shumë, dhe së thuesht për të shmangur një mërzitre, nuk kam shkuar. Për shtu shtu edhe kjo nuk duhet të shkoj të shof një gërmalë, ndosha. Qo se vërtet mund të riparohet, unë e besoj, po e di që dhe ishte vështirë, se shpim një aftë e madhe,
do shkojmë sigurisht, do të preste, sakon, natyrisht do shkojë, sepse ajo tjetër jetë vazhdoi të jetë gërmav. Do të shpejë më me kënaqësi sikur diçka të jetë bërë, se thua, mos e shoh atë. Gërmav se shoh atë. Gërmav në saj. Thoshë dije në promovimin e librave tuaj thatë që në shtator do të botohet ose në vjesht, do të botohet dhe romani juaj i ri, i cili do botohet edhe në Shqipëri, në Moskaboj nga Onufri. Po. Për çfarë bëhet fjalë? Mund të kënaqësh një lloj kurioziteti sikur. Është shumë e vështirë, thotë, është një roman për i kohës tash, është ngjarje, po si gjithmonë unë vitet e fundit është i kohës dhe s'është i kohës, thosh është. I kësaj kohe dhe i gjithë kohërave. Është një roman i mjaft i dëndër. Realisto filozofik, kështu domethënë. Megjithëse është roman, si gjithë të tjerë, nuk ka. E kam shumë vështirë ta tregoj, plus jo, nuk po pyes po s'kam shumë dëshirë. Ajo që doja ti pyesja më shumë është në vlerësimin tuaj, në veprën tuaj, është një nga ato romane që zën pesh, që ka zën vend, apo është një roman pak më i lehtë? Siç është pak më i lehtë. Është një roman me pesh, po, është vërtet. Vetëm 10 vjet kam shkruar vetëm 2 romane. Këtë që do të botoj edhe një që është botuar para disa vjetësh, që për fat keq që botuar përpara turbullive në Shqipëri dhe humbi, si thua, ashtu. Një pjesë u dojtë në librari, një pjesë e mbuluan ngjarjet nuk ishte spiritus. Spirit. Këto janë, në 10 vjetë unë kam shkuar vetëm 2 roman. Ky është shumë më shkurtës se spiritus. Më shkurtë. Kështu që siç e shikoni kam shkruar shumë pak 2 vepra vetëm janë. Me ju thoni që keni shkruar 2 vepra dhe keni një lloj. Megjithatë, duke qenë se vini shpesh në Shqipëri, a ju duket që gjendja e letërsisë shqiptare shumë e mirëshme? Jo, nuk mendoj se është e mirëshme. Nuk mendoj as pak që është e mirëshme. Ka shumë pak botime të letërsisë shqipe, botime cilësore të letë. Jo, unë kam dhënë një intervistë, kam lavdëruar për shembull një revistë shqiptare të rinjve dhe ripohoi vlerësimin tim. Gjë që tregon që këtu po përgatitet një klasë shkrimtar shumë e mirë. Shkrimtar, kritik, eseist, intelektual të një vizioni të ri. Do shtoja është janë 2 revista shqiptare që janë që po organizojnë. Revistat janë shumë të rëndësishme në një vend ku ka tronditje morale dhe kulturore. Ato shpesh organizojnë, janë si klubet më dhenjë që organizojnë, janë si shkolla letrare si rima, është revista Alef, që është kryesisht e tërime, është dhe revista Më Shumë Dritë, që është, të dyja janë tremujore, po të dyja më duke se lozin një rol për të nëzitur. Ta shi, këtu unë nuk mund të jemi sakt në përgjigje, për sa i përket gjithë e botime, se nuk kam patur mundësi të shofë të gjitha, kam patur mundësi, më shpëtojnë, por nuk jam as pak në një mendje që letërsia shqiptare ishte mirëshme. Nuk ka. Sepse shikoj letërsitë e tjera, nuk kam në një shpëlqim të kushe di qëfarë, qofë dhe letërsia në vendin ku unë jetoj, sot. A keni në dieni dhe pyetja e fundit kjo, jeni në dieni të kontradiktave që kanë nisur në teatrin e operës dhe baletit, në teatrin kombëtar mtej, pra në fushat e kulturës cilat nuk janë larg jush? Kam dëgjuar lajmet, them drejtën, nuk i kam kuptuar mirë disa herë ato, domethënë. Unë sigurisht jam krijues dhe jam gjithmonë në anën e krijuesve, të artistëve, të atyre që kërkojnë ta mbrojnë artin, edhe në rast kur ata mund të kenë një kërkesë që ndoshta nuk e di si qëndron nga ana e logjikës së gjërave të përditshme. Mendoj se nuk ka pse të këto grindje, këto konflikte të acarohen. Duhet gjetur gjithmonë një, për shembull, unë ngre burien në opera që ka dëgjuar një herë. Edhe po kush e dëgjon habitet se është e mundur që gjërat që të shkojnë drejt një acarimi kaq të fortë, por gjithsesi duhet bërë diçka që këto gjëra të shkëndijnë. Sigurisht pa dyshim. Ata un jam për këtë ndoshta të mënyrë naive në të verbër që krijuesit artistët kanë gjithmonë të drejtë, edhe kur ata s'kan të drejtë, si thua Leana, thjesht, po ta analizosh fjallë pik për pik ato kërkesat e tyre. Përgjithsisht janë ata që kanë të drejtë gjithmonë, dhe s'mund të kenë kur të drejtë administratat. Atëherë mbetet ju falenderoj që ishit sot i pranishëm në studio, shpresoj që do të rishihemi dhe herë tjera që më tepër që ju do jeni më tepër i pranishëm në Shqipëri sesa normalisht gjatë këtyre 10 viteve. Nuk është një kush që mund të shihemi më shpesh. Ndoshta mund të jetë kundërta. Jo, mund të bëj shaka, jo. Faleminderit. Natyrisht gjithmonë shpresa është ajo që vdes së fundit, siç thon. Atëherë mbetet ju falenderoj dhe në emër të teleshikuesve,
dhe të nderuar për teleshikues nga studioja TV Klanit, ju uroj natë të mirë dhe mirupafshim të ardhshme. Faleminderit.